Ron, të pysim pak tani për labelin, yes. Shtëpin, Manis Music. Do me thëmë, kur the Manis, më këtët a i zëri Dafinës. Manis, you know? Manis. Yeah. Dafina. Si e njohër me labelin? Si e njohër me Dafin? Me Dafin, personalisht, jëmë njoftu ndërko, po më përgjësi me grupin kemi pas edhe shëqni, me thonë, të përbashkët me edhe pjesëtor tjerë të grupit që jenë, do me thonë, jemi, me thonë, 6 antorë gjithsej. Po. Familia ngushtë, do me thonë, Manis Music. Për mes shoqënisë të përbashkët, kemi radhën kontakt edhe me menaxherin e kompanisë Plumin, Plum Qitokën, edhe me Dafinën direkt, do me thonë, edhe për mes disa familjarëve që e kam, do me thonë, për mes motrës tam, shoqënie përbashkët edhe kështu. Bravo. Ndërko, unë isë shikon se Dafina është profesioniste dhe nuk është se, kam përshypë, nuk është se pajtojt kolaj me këdo, dhe fakti që t'ka marrë në labelin e vetë, ti djallë vlenë. Është shumë e vërtet. Ti vlenë shumë. Është shumë e vërtet. Falënderit shumë. Do me thonë. Edhe unë e vlerësoj shumë këtë gjë dhe po të shoh me sy tjetër vetëm për faktin që jete Manis Music, duke qenë se e dim shumë mirë se si funksionon. Është shumë e vërtetë. Dhe që ke bërë dhe këngën Bashkëpunimi Murder on the Dance Floor. Si ka ardhur ky bashkëpunim? Dafina gjatë kësaj kohë veç u kon të punon në albumin e saj. Dafina nuk ndalon vëlla. Dafina. Veç provon. Fabrik. Bën bashkëpunime, kemi dëgjuar thashë themi lart e poshtë për shembull që marrin kredite të tjerët, pastaj mbrapa. Dhe e di si është puna, jeta vazhdon, duket qartë në vazhdim se kush është artisti që shkëlqen. Dhe Dafina vazhdo me shkëlqen. Yllim bom, vazhdo me shkëlqi. E vërtet është. Më bën kaq shumë përshtypje se di që artiste është edhe e marrë me mend edhe se sa mund tjetë, sa është përkrahur, sepse është Dafina, po dhe se sa mund ta kenë sulmuar, dhe prapa ajo është aty ku është, ajo është frymëzim, realisht. Prandaj dhe dua fort përveç talenti, dua karakterin e saj, sa e fort që është i vajzë. Qojt fala, se u lodha duke folur. Faleminderit shumë. Qojt fala. Gjithë shyshë, dhe nga të folja. Akile, di veti.